Dhe mu, me ma vra kush Denaron, larg qoftë Zot, lëviz prej venit. Po pa supozojmë, pasha kokën e familjes. Nëse nuk ja kusha qi motrën pjellë, me hy mrena n'dasëm, e ma shkërdhuj robt të ndasmës, jo me. Po me fishek zjarre që qia motrën pjellë ta marri vesh gjithë bota që qa fishek zjarresh janë. A kupton? N'dasëm. Me prit. Me prit kur e ka mrapa i viti, mrapa 2 vjeç. Dhe martohet deri njëri i qifsha rob. Mos këtë verë, verës tjetër. Jam qi motrën, tu prit verat rrallë, rrallë. A kupton? Edhe ja u shkërdhen motrën pjellë. Kështu që fëmija, edhe këta që vrasin, edhe këta që presin. Shoku, edhe këta kanë hallet e vetare. Se nuk vret njëri për qef sot. O çuna, se keni bo ju vrasjet, o të vret ai të bën, o bish, të vret çdo kush po ja bën e borxh. Nuk vret njëri kot sot. Kot vret vetëm budallai. Kot. Që hyje vret kot, vret vetëm në një rrot kari. Jo kar, vret kot rob. S'ke pse me vra robin kot. Pa të bëj gjë. Se s'është edhe qenin me e shtyp, dhe vje keq. Se thu gjynaf. Ftohesh deri atëherë, thot. Jo, jo, bish, ti që e shkrujt atë koment, ftohesh. Nuk ftohesh, jo, bish. Vrasin në kozak, për Zotin. O vlla, kot vret vetëm një rrot kari, bishe, se s'kena ngju në herë ne me vra në njoni kot. Kot vetëm vret një ignorant mund të bëj vrasje kot. Si që ka kjo, si u vriska robi kot? Si mund të vrasun për shumë një rob kot? Njofim njerëz, për shumë, më falni, edhe këto vrasjet që kanë ndodhë për shumë në përbot, njoni vrau 72 vetë, qaj është psikopat o bablok. Qaj është njeri me, nuk është, a njeri i dënum nga Zoti, o bablok, qaj është njeri u keq, se nuk duhet, nuk hy një njeri që shkoj të vrasi rob këta, kupton, me i marrë në qafë njerëz pa lidhje. Nuk është normale, a kupton, nuk vret vetëm njerëzit që janë psikopat. O, rastësia edhe ndodh diçka, a kupton, gjak nxehtësie sipër, përplasesh, gjuhesh, a kupton, është gjë që ndodh, a kupton. Është gjë që gjak nxehtësie sipër momentale. Po hajde në Kosovë, o Koz, në gjoni tur. Respekte për ton shqiptarët e Kosovës. I du pa fund. Ton shqiptarët e Kosovës, ja urujt Zoti familjen, ja urujt Zoti çat keni nëpër shtëpia. I gjë ta dini. Unë vi në Kosovë, pasha kokën e djalit vi. Dali në njonit m'japi 20.000 euro të nisem tani. Hare. Mi jep njoni 20.000 euro të vi në Kosovë. Kush dhe në njoni që mi jep 20.000 euro? Në vit bëj dhe qef, se do vi në Kosovë të prish dhe lekë të mi atje. Kot. Bjeri njoni, dali njoni këtu tani, ta fus me rëpshit, më vdek çuni, nëse s'nisem tani në Kosovë, qofsha më legeni. Dali njonit mi japi 20.000 euro. Hare. Qa keni me mbërë? O mandi që, qa keni? Po qa i kam bo në Kosovës, ere? Ha? Qa i kam bo në Kosovës? A jam i Serbisë unë, apo qa jam unë? Që s'vi kam Kosovë? Unë, a jam i Serbisë që nuk më pranoni në Kosovë mua? Ha? Do të varim. U ty të qifsha grun pill, hajde në allias më farë. Hajde, për pill motre, për që... Hajde, hajde, hajde ti të qifsha grun, hajde. Hajde, se unë s'kam shumë shok në Kosovë. Nuk kam një gangstera ne, me ju ardhë me ju thënë, ku jeni ju qifsha motrat në pill? Ku jeni? Motrë qima që më kërkoni. Po s'po njof një gangster atje në Kosovë që ti besoj. Njof, po nuk. Prape, kam atë djallëzin mrena kokës. S'besoj kollajrë. A dhe në allias në njoni pra, me që ju pas kam ngel fiksim. A jeni burra? Më kujt i kam ngel fiksim, që më ka fiksim ja qifsha rëptë. A dhe në allias? A se s'njof, nuk kam shok në Kosovë, s'kam ku me ardhë atje. Ku të vi në Kosovë? Te pilli somës tim të vi, ku të vi? Ku të vi në Kosovë? S'kam njeri o bish ku me ardhë. Po të kisha nej shok, nej gangster do vija, do i thoshe ja ku jam ju qifsha motrat në pill, me Glock në dorë, drun mall, atë ju qi grat në pill krejtve, kush ka nej gjo me mu? Ju qiva grat në pill, ja ku jam. O motrë shima, po s'kam njeri atje. Nuk kam, ku të shkoj? Shkoj si derrin thes, më shesin për 30.000 euro, më bëjnë dom, ça të më bëjnë? Jam rrotkari mu, mi hullin lek për mu, të fitojnë njerëzit lek me mu, qia rëp në pill, me shku me vra tanë venin pasaj, me qi motrën në pill, me hy mren në shtëpi, nuk kam vëlla në Kosovë njerëz. Nuk kam njeri në Kosovë. Ku të shkoj? Ku të shkoj? Kujt t'i besoj? Më shesin për 30.000 euro, më shin nonën në pjellë. Që karja mund, më shesin mu, të bëjnë, të bëjnë njerëzit bixhoz me jetën time, edhe me, me mu, me më gjujt mu, me marrë lekët. Po pse karja mund? Po pse karja më dini mu? Po s'kam, më dalin e një shoku im garant, edhe shifni ju, a shkoj, a shkoj. Më thot në një shok, ik te kjo familje gangsterrash në Kosovë, dalin në një gangster në presi mu, edhe shife, a vi, a s'vi, tek pull vi më vdek motra. Po s'kam njeri e daku në Kosovë, nuk kam shoqni të fort. Njoh ca çuna, po s'ma mushin menjen në bishe që mund me mrojt. A kupton? Nuk njoh njeri. Edhe s'kam ku vi bishe se normal edhe mu me marrë kush te lagja ime ose në Tiranë që s'njeh njeri, çdo kush nuk është i fortë vëlla. A kupton? Se s'njoh ani, nuk kam njerëz kontakt. Njoh, po nuk është se du t'i përziju në këto punë ata. A kupton? Du në gango në Kosovë, më thot në gango, a dere të unë. A dere se kush ka pjedh motre, a dere. A dhe këtu, mos taj kari fare, ape live-in këtu edhe tash, edhe, po si e s'po e njof në i gango në Kosovë, me ja qi. Si s'po e njof i gango në Kosovë t'ju vi atje të shpjeto, ja ku jam, ju qifsha rëpt, edhe kështu, ja ku jam, ju qifsha motrat, se s'kam shajt as Kosovën, nuk kam shajt as te Fero, Fero me rëp shpije djalë karder, te Fero virë, harrova, kam Fero, në. Te Fero vi më vdek çuni që tani, të vi Fero këtu të më thot hajde vi, Fero çun gangsterrer, Fero me rëp shpije deri më vdekje është mega luks. Deri në vdekje, Fero po, më te Fero vi, harrova, po s'du me përzi Feron me këto gjona, bablok se, a kupton Fero, është shkëput nga këto gjona, me i thanë unë Feros, hajde të fusëm probleme për muhabete TikTok, për gjona, nuk e bëj atë gjërë. A kupton? Meti seni. Meti të pak, Meti nuk më shetër. Mi ta shoh firën si Metin, po prapë si besoj. O Meto, e di që nuk më shet, po s'besoj do të vllai, më vje keq rëp. Nanë motër, du fort, kam vlla vlla, po s'besoj do të në to punë. Kam frikë me të besur. Po qa i kam bo Kosovës, më po që më thonë hedin Kosovë, i qifsha mo, qa kam bore? Të psere nuk, po qia motrën, ere. Te Gani Geci, po se njo këtë Gani, se kisha ardhe këj Gani erë. Va, kam ca anë në Shkupën, po du me shku në Kosovë. Janë kalamajo, Kosta që të shkujnë kështu. Po, po, më, po, po, qa i kam bo Kosovës, mër zemra vllaj, se s'kam unë Kosovën e du pa funën, bur. Më vdek motra, i dum shqiptarët e Kosovës shumë. Me rëp shpi, kam hap shpin, kam majt plaku im, familje Kosove, më pasha kokën e denaros, kena majt aty në Allia, so. Edhe e kam pas shpin për ball, 1+1, 1+1, kam majt 7 dit plaku im. Me rëp shpije. Me rëp shpije kam majt në shpi, më po ju shpin tonë e keni shpi, pse du me bë përçarje më vlla, pse më vlla, pse më çuna, pse me bë përçarje më bë, për ca, për Gjestin, ose për Kozakun, mos i qini rëp se nuk, pranoj o tush, kush je ti ere? Ere të shifsha grumpi, hajde ta pranoj, hajde ere, ere motër shin, na ta pranoj, ere të shifsha grum, ere të shifsha grumpi, qa ke, të shifsha motrën, qa ke, qa ke me atë hunë të madhe, të shifsha hunën në byth, Ishte të shiva grum. Ishte të shiva motrën. Ëj të pidh motrë muti. Ta shifsha hunën byth. Hun derr. Huna si kar. E ke parasysh që ku ngrevet kar, ishe rri kështu edhe ti ashtu e kishe hunën, qifsha rëp në pillë ty e hunës. Motërshim, imagjinohet pike malli, ti të shike nonën. Ti doke fuqin me mall që të ngopesh, ta futesh kokën në fuqi, jo në pjatë. Ta marrësh kokën, ta futesh në fuqi, me atë hunë që ke. Bozi pjezonja, tu më shamu me komente, tu pa të bo kur gjë, pa të më fut mu, më fut. I ka shoku kam 5 inale, po më ha kari me shtu dhe legena si puna juj. Nanë e motër, qa me i ba ne në Kosovë, se s'kam e burr, nuk njof njeri me, s'kam shoqni në Kosovë, valla, nuk njof ca njerëz, a kupton, po s'du me i përzi me muhabetet e mia. A kupton? Po hajdeni në Shqipëri t'ja ushqy, t'ja u fusi durt në byth, t'ju qi rob t'ju ushqy, o pidha motra. Do t'ju ushqy, do t'ju qi motra të. Ore po na boni rrota kari më vlla. A di sa turp më vje kur bëj kështu më vlla. A di sa turp më vje më vlla. Tu bë si rrot kari më. Ore minutu parë rob thënë çfarë tu bë ky më vlla. Vetëm tu sha, vetëm o shia rob mpidhër, ore na nxorët nga shinat, na shit nonën. O Fatlum Bellanoca, o Pablok. Se ka Fatlumi që ka adresë false. A more vesh. O na leni rehatër. O na, o, o na leni në hallet tona, më se si kena kërkujt borxhër. O nuk i kena ra kërkujt në qafë më në jetën tonë, më dha, shojmë hallet tona, më dha. Nuk merrna as, as me llafe, as me intriga, as nuk i bim kujt në qafë. A kupton? Pse më dha, pse më duhet më bo kaq populli i keqe, bro? Shaj, shavi Kozaku Gjesti. Ja rob në pillë, se ku qa u bë. Po e bëni legjende i qifsha, u sha Gjesti. Po na plasi kari se u sha Gjesti. Disa na ha kari, se u sha Kozaku, po na ha kari këty ne këtu se u shat Kozaku, më ha kari, shatën Kozaku, po vari më kari. Ore jeni të bila ju, u shajt Kozaku. Edhe ju do të bëni, do të mbani meri, do mbani meri ju. Se qa kam bë unë, u shajt Kozaku. Po kush po i ha kari këtu se u shajt Kozaku, më plasi kari se u sha Kozaku. Ale akoma se kanë fut një plum me heq qafe, me mos na çaj karin më këtu. Pjetë zamë, kanë sha Kozaku, në plasi kari se shan Kozaku. Po ku ne, po ne s'jena kështu më burrë me thënë, kanë shajt këtë, po ku, a jam rregull unë, po, po, shishi rëp që bëhet. Po, po ka pas rast vdekje, po se kam dit mër të qifsha rëp në pillë, se kam dit. Or të qifsha motrën në pillë, se kam dit, po të them edhe jerë. Se s'jam agjenci funerali unë, o të qifsha motrën. Nuk e kam dit, o motër qim, qa me të thënë mo, se kam dit, o fisqirë. Pidha motrë, unë po më del zori, po them se kam dit, ju më thoni e këtë dit. I kërë të qifsha rëp në pillë, pra. Unë them se kam dit, ti thu e këtë dit, se do ti të qifsha rëp me më zjerë keq. Unë se kam dit, o, o të qifsha fisin. Kam qenë dhe drun malë, o motër qim. Qa preti me, me bo unë drun malë, o të qifsha rëp, me qenë, qa preti me bo unë, unë drun malë, ti më thu ke gabu, ikë mërë të qifsha rëp në pillë. Ikë mërë të qifsha rëp në pillë. Ik mër të qifsha familjen në pillë, unë drun mall ti më thu ke gabu, o të qifsha motrën në pillë, o ti të qif, po, pa është gjë normale që unë do gaboj, o pidh motre, se ça do bëj unë, ça do bëj unë të qifsha rëp, drun mall, ça kam me bo, drun mall, 5 dopjo alkool, super spat, ju prisni që unë të jem shenjtor. E ke ditë. Po mirë ju qifsha rob, pra ça me thënë unë, me që menoni qështu, mirë po them, pra ikni në pjesë robi, dini jashtë, ju qifsha rob, me që më thoni kështu. Unë them kështu, ju s'besoni, po në pjesë të motrës vafshi. Kush nuk beson, këtë që po them, unë ja u qifsha racën në pjellë, ju qifsha gratë, motrat, fisin, ju qifsha dhe fara, fara, fisin, ju qifsha dhe fisin nga anë e mamit, jo nga anë e babit, ju qifsha fisin e babit, Ju qifsha dhe fisin e mamit, dajat, ju qifsha rob me daja, me nuse daje, me pidhi robve, me çuna daje, me ça të keni, ju qifsha gratë gjithëve, me teze, me halla, me pidhin e motrës. Ore, ju qifsha robt, pa përjashtim, fare, fare, fare. Komshive, Atij që me borxh te marketi te lagja që t'jep borxh ty, pidhit të motrës, rojet shkollës, ua ça të keni, kopshit, pidhit të motrës, ça të keni, rë? Që thoni kështu e këtë ditë, që më akuzoni mu, unë them po zejbe çunin, nuk e kam ditë, ju thoni e këtë ditë, ju qifsha familjen, pra, që me ju thënë, me që e kam ditë, ju qifsha rob në pillë, pra, me që doni kështu. Që t'ju them, që, unë s'jam të ulë në gjujnë me, me, Po ju them se kam ditë, kam jam drun mall në alkool i pim, ju më hani karin, bëni si gangstera. Jo e këtë ditë. Janë video të shoh. Arë qifsha grumpil, AC Milan, tha se jemi në... Hajde me adresë origjinale të qifsha grumpil. Hajde me adresë origjinale dhe më komento, se të gjithë janë pidh rofsha me adresa... Hajde me adresë origjinale, po, po nuk të qiva motrën, po nuk të shajtat Më pidhin e çin ke më të fortin fis, thuj të qifsha grumpjell. Ta në i mos kush është musteqa fisit? Ku e ke musteqen? Të qifsha rob, ti qi musteqet. Hajde të qifsha rob. Hajde me adresë origjinale, them unë kush je ti filani, po të qifsha musteqen e fisit. I djeg atit, 100% që i djeg. 100% ti qiva musteqet e re, pidh robsh, fjalë parë. Tre gota, tre, tre birra duhen, tre birra dhe ti e musteqa, po, të qifsha musteqet. Ta, qa the, të qi musteqet, ti qi musteqet. Se i ke kot musteqet. I ke kot. Ti shi musteqet. Pjellë motra.